Gjykata e posaçme Lanuburg me ndim domin të akuzuar si një nga bozot e call centerave që mashtronin europianët duke u zhvatur qindra mijëra euro. Domi u arrestua pak ditë më parë nga policia e Tiranës, teksa qëndronte i fshehur në kryeqytet. 30 vjeçari ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e posaçme për korrupsion dhe krimin organizuar i ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale mashtrimi kompjuterik kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. I riu në bashkëpunim me shtetas të tjerë kanë mashtruar shtetas të huaj duke i bindur që të investojnë në kriptovaluta shuma të ndryshme parash të cilat më pas i kanë përvetësuar. Domi akuzohet se është pjesë e grupimit kriminal që përdornin skema mashtrimi me call center dhe u zbuluan në vitin 2022. Dëmi për llogaritur që këta persona kishin marrë nga shtetas italian shkon deri në 15 milion euro. 30 vjeçari rezulton të jetë pronari disa kompanive si Mendim Domi në fushën e telefonisë, Mendim Doni në fushën e ndërtimit apo dhe në fushën e tregtisë së madhrave ushqimore.